Këto pamje që po shikonin në ekran janë filmuar sot mbasdite në stadiumin Selman Stërmasi të kryeqytetit, ku skuadra kampione Sport Klub Tiranës, pasi ka fituar takimin e parë 3-0 në Kruj, pret skuadrën e Kastriotit për ndeshjen e kthimit të turit parë të Kupës së Shqipërisë. Por më kot, edhe pas 45 minutave pritje, ekipi Kastriotit nuk paraqitet. Ndeshja është fituar afërfrek nga kampionët e Sport Klub Tiranës. Kështu pas Sport Klub Shkodrës e Portës së Shëngjinit, Kastrioti i Krujës është skuadra e tretë që nuk paraqitet për zhvillimin normal të ndeshjeve dhe do të pezullohet nga Kupa e Shqipërisë. Një kupë e cila ka nisur që në fillim me veprime që ja ulin vlerat dhe seriozitetin veprimtarisë. Rezultatet e ndeshjeve të tjera janë këto: Lushnja Albetrol, rezultati më i thellë 8-0, Shkumbini Ilir Viking 1-0, Teuta Plugu 4-1, Elbasani Pogradeci 4-0, Apolonia Tepelena 3-0, Besa Beslidhja 4-0, Laçi Kuksi 2-2, Shqiponia Memalijei 5-2. Janë kualifikuar për në turnin e dytë Sport Klub Tirana, Vllaznia, Dinamo, Partizani, Shqiponia, Bylis, Tomori, Lushnja, Shkumbini, Teuta, Elbasani, Flamurtari, Skënderbeu, Besa, Shqiponia dhe Kuksi.